Shikues të nderuar, siç e paralajmërova edhe më herët, me mua tani në studio është Bedrie Roema, epidemiologe me të cilën do të diskutojmë për virusin COVID-19, por edhe për gripin sezonal. Përshëndetje zonja Roema dhe mirëserdhet. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. A mund të na tregoni se si është gjendja me COVID-19 në komunën tonë? Në komunën tonë sa i përket pandemisë me COVID-19, deri me muajin shtator, kemi pas raste normale sikur në gjithë vendin, mirë po mund të themi që nuk kemi pas raste shumë me COVID-19 në krahasim me komunat tjera të Kosovës. Në fillim të muajit tetor, java e parë dhe javën e parë, nuk kemi pas edhe raste shumë me COVID-19 pozitiv. Mirë po java e dytë e muajit tetor, ka një ndryshim të madh, mund të themi që 100% është rritë numri i rasteve aktive. Para një jave kemi pas të numrin e rasteve aktive në rajonin e Podujevës 26 raste. Mirë po tash sot me 21 tetor, numri i rasteve aktive me COVID-19 pozitiv në rajonin e Podujevës është 51 raste. Atëherë thamë se ka pas edhe numër shumë të rritur të prekurve me COVID-19, cilat mendojnë se janë arsyet që është rritur ka që shumë numre këto ditë? Po e zakonisht arsyet edhe dihen se duke marë parasyshtë në gjithashtë shumicën e shteteve evropiane është rritë numre, mandej edhe duke krahasu edhe në shtetet rajonale, ka një numër më të madhë zakonisht dy javët e fundit. Është pritë edhe të natë që rritet numri. Mirë po edhe kjo ndikon edhe me lirimin e masave zakonisht, po mund të them për qytetare që zbatojnë rekomandimet diri dikur, mirë po edhe kove të fundit, pak po më duket që jenë liru edhe qytetartë, edhe kjo ndikon në rritjen e numrit. Mirë po neve na dohet të punojmë sa më shumë, ne mjek të punojmë sa më shumë në gjërmimin dhe hullumtimin e rasteve, që të zbulohen rastet e me ko, për një preventiv sa më të mirë edhe më të sukseshme, edhe trajtimit të jetë ashtu si që dohet. A ka teste të mjaftushme edhe nga sa persona po testohen në ditë në Podujevë? Testet e mjaftueshme kemi, zakonisht në dy muajt e fundit kemi testet e mjaftueshme, edhe nuk i bjen të presin qytetarëve të Podujevës për testim. Testohen zakonisht nga 20 deri në 40 qytetarë brenda dite. A ka kërkesa për më shumë testime apo kjo është? Nuk ka kërkesa për më shumë testime. Çdo qytetarë që javlenë të testohet, ka më testu dhe nuk pretë. Si që ndroni me ekipet në teren? Po, zakonisht përshka këtë paracitjes e COVID-19 në mars, më rastin e pare kemi pas me 15 mars në fshatin e Dumnicë, edhe me njëherë ka qenë një gatishmëri për punë nga një organizim ka shtabe operative me gjente komunës Podujevës, në bashkëpunim e qendrë kryesore njësisë familjare, edhe është formuë një qendër e mjekësisë anti-Covid në qykime fërë Podujevë, për të bo vizita mjekësore e qytetarëve të Podujevës, për të dëshurit me Covid-19, edhe kjo është një preventive e sukseshme për arsye që mësë të bëhen bashkë personat e dëshuar me ata me pacientët të tjerë që lajmërohen me smundjet të tjera. Kjo qendër është formuar prej 4 ekipeve edhe përnohet gjatë 24 orve, jenë kujdestar, në gjendje gatishmërie edhe çdo qytetare ka drejt të komunikoj, është numëri falas që ka dëshime për gjendjen shëndetësore. Atëherë, a mund nga të regoni sa i vizitoni vazhdimisht të gjithë të prekurit në për shtëpit e tyre, apo është vetëm ndo një kategorie caktuar cilët vizitohen nga ekipet e i? Vazhdimisht jenë për cilë këtë raste edhe jenë vizituhen nga mjekësien dhe me hon nga ekipa mjekësore.
Jënë vizituar nga ekipa mjekësore, nga inspektorati sanitar, në gjitha raste edhe shumicën e rasteve edhe nga kompania DDD edhe ju ka bërë dezinfektimi i shtëpive apo banesave këtyne pacientëve e kena para pasë një preventive e sukseshme. Mirë po edhe tashë kur ka qenë numri ma i rritun e mundet të mendojnë i vizitojmë ekipa mjekësore në gati të gjithë pacientët. A mund të na tregoni pak më shumë se cilat mosha janë më të prekura me COVID në komunën tonë? Po, në komunën tonë mund të them që mosha më e prekur me COVID në 19 ka qenë mosha mesatare. Se zakonisht është u parapat që mosha më e rrezikuar është mosha e shtyrë, mosha mbi 65 vjet. Mirë po prej praktikës se mund me marë shembull që edhe mosha mesatare është prekur shumë, kemi edhe moshën më të vjetë se 65 vjet. Mirë po shumica kanë kalu me një sukses, me një trajtim të mirë. Apo testohen edhe rastet e kontaktit në komunën tonë? Po, në komunën tonë testohen rastet e kontaktit, përveç e disa rastet që janë pas simptoma, ata rekomendohen të vetë izolohen për 14 ditë, e rast nevoje që paraqiten në simptomat, lajmërohen për testim. Po, ekipet mjekësore, a kanë qenë ndonjë të prekur, sepse gjatë pandemis kemi pasë, ka pasë edhe të prekur në për Kosovë, themi, po në komunën tonë si kanë qëndru ekipet? Po, në mbjekësim familjare, këtu në të natë për dojiv, kanë qenë të prekur gjësajtë 16 mjek, infermier, edhe 4 kanë qenë dëmëhonë staf më pështetës. Si është gjendja e tyre sot? Po, të gjithë jenë me një gjendje shëndetësorët mirë. Ndo më thënë, nuk kemi asë një rast aktiv të... Nuk kemi asë një rast aktiv, saj për këtë stafit në që këmë e fërë për dojim, edhe të gjithë janë mirë. Me ndryshimin e kushteve klimatike, a pritet që të rritet edhe numri të infektuarve? Po, me ndryshimin e kushteve klimatike, po mundet të mendohet që pritet saj përket edhe gripe sezonale normale, edhe COVID-19, Se kemi mujtë me vrejtë, kushtet klimatike nuk edhe përndikojnë në virusin COVID-19, se edhe në temperaturat e nëzeta kemi pas një numër të madhë. Edhe tash nuk e shohë shumë diçka që mundet me ndikohet temperaturat e ullëta, mirë po është vala e përhapjes, edhe mundet të presim rritje të numrit të COVID-19. Tashme, si që thate edhe ju, është duke përhapur edhe gripi sezonal. A mund të tregoni se cilat janë shenja që e dallojnë ose simptomat që e dallojnë gripin sezonal prej COVID-19? Po, zakonisht që kjo sezona është pak ma vështirë me diagnostifikue smundje, për arsye se është edhe sezona e gripi sezonal, edhe të kësha mujtë me cekë që shumë simptoma janë të ngjashme të COVID-19 si dhe të gripi sezonal, kanë një temperatura e thët dhimbje muskujve, kokë dhimbje, dhimbje fyti, janë në këto simptoma janë të ngjashme. Mirë po të gripi zakonisht të COVID-19 mundet më kompliku gjendja më erandë dhe gjendja përgjeshme mundet të jetë më erandë. Të organet e frimarjes mundet të pasë pengesa në frimarje. Kjo mundet më kompliku gjendjen. Mirë po zakonisht unë kisha apeluat të pacientet e qytetarët që kanë dëshime në gripin në sezonal apo jenë në dilema, jenë të infektuar me COVID-19, është më rëndësi shumë të merën parasyshe dhe rrethonat nëse një antarë i familjes apo dikun afër që ka pas kontakt, dohet të dëshohet që është infektuar me COVID-19, mirë po është mirë të lajmërohen të kontaktojnë me ekipin mjekësore, kujdestare në QKMF, ku është numri e falas, me një numër në është e këshatësik edhe numërin që mund të thrasin, 038-571-992, edhe të konsultohen, edhe mjekët e lajmërojnë
e lajmërojnë edhe uzojnë nëse ndryshojnë për grip sezonal në bazët simptomave që i cik pacienti, lajmërohet e mjeku familjar. Kurse nëse është diçka i dyshim në bazët simptomave, lajmërohet e të qendra anti-Covid në Podujevë. Atëherë, a jeni furnizuar ende me vaksina për gripin sezonal edhe si që ndroni me to? Nuk jemi furnizuar ende, presim. Ka fillimi i nëntorit. Nga fillimi i nëntorit. Okej. Okay. Cilët persona janë më të predispozuar për të prekur nga gripi sezonal? Po nga gripi sezonal zakonisht janë të moshuarit, po edhe fëmijët. Janë të është mosha pak më po që mundet të më prek më tepër. Edhe për ata vaksinohen, i kanë përparësi të më shumë të vaksinohen kundër gripit të sezonal, ku vjet e kemi vaksinuar, për afërsisht 4500 qytetarë vaksinuar kundër gripit sezonal, a këtë vjet e kemi planifikuar 6000 ashtu edhe më tepër të vaksinohen. Duke pas parasysh se tashmë janë hapë edhe shkollat edhe nevoja për vaksinim është më e madhe se sa që ishte gjatë kohës pandemisë, a mund të tregoni se sa është vaksina pritet që të arrijë komunën tonë? Apo nuk keni informata? Sa vaksina do të arrijnë komunën tonë? Cekë edhe një herë, ne kemi planifikue dhe kemi bo kërkesën për 6000 vaksina në komunën tonë, kundër gripit sezonal. Mirë po tash në varët, kuftë që ka një mundësi edhe ma tepër, ne e planifikojme edhe ma tepër të vaksinohen. Atëherë përveç vaksinimit, a ka edhe mënyra tjera që mund të parandalojmë gripin sezonal? Po përveç vaksinimit është me rëndësi edhe të bimet, për që ljargua të bimet e ndryshme, më ndej ambientit do të aeroset sa ma shpesh, të aeroset edhe që është më rëndësi këto, edhe imuniteti është më rëndësi. Atëherë, neve vëse kemi përsëritur disa herë, por besoj që ja vlen të rrithuhem përsëri, pasi që COVID-19 është ende në mesin tonë. Për fund, mund të na tregosh edhe një herë se cilat janë masat që duhet marrim për parandalimin e virusit. Po mosa që ndërmarëm për parandalimin e virusit, e kisha cek edhe një herë, se nështë e kemi cek shumë herë, është mosa shumë thjeshta, bartja maskave, majtja e distancës ende vazhdan, edhe dezinfektimi i duarve edhe sa maj shpesht. Që kjo është më rëndësi. Mirë po, të gjithë qytetarët që kanë ankesat të lajmërohen me ku, edhe i kisha kërkuar edhe mjekët privat që i trajtojnë të mjekët privat të keni bashkëpunim me neve edhe të lajmërohet të pacientë i dyshuar, zakonisht edhe ata që testohen në laboratore private, edhe ata i kisha apeluar të keni bashkëpunim me neve, të lajmërohen pacientin e dyshimt edhe të jetë një preventiv sa më e hershme dhe me sukses. Atëherë, zonja Rama, faleminderit shumë për kohën që ndove të jesh pjesë e programit mëngjesit. Faleminderit. Shikues të nderuar, vazhdojmë rrjedhën e programit të mëngjesit me një pikë muzikore dhe kthehemi sërish në studio me informacionet e tjera që kemi përgatitur për juve.